Ekipi kombëtare SU-15 ndodhet në Elbasan për zhvilluar një stërvitje traditore për të përgatitur përndeshjet miqësore që do të zhvillojë kjo kombëtare në Kroaci. Eqeren Memushi, trajneri kombëtar SU-15 për televizionin Skamba, është prehur se do të stërvitet në Elbasan përndeshjet miqësore sepse një gjë e tillë është parashikuar në kalendarin e programeve që bën Federata Shqiptare e Futbollit. Në Elbasan po përgatiten për dy takimet miqësore me Kroacinë në datat 23-25. Të dy takimet do të zhvillohen në Karlovac, në qytetin kroat. Jemi duke përgatitur, stërvitjet i zhvillohen te kompleksi Pepa në kushte shumë të mira. Jemi të kënaqur, sigurisht na mikpritja e qytetit Elbasanit, që gjithmonë ka qenë qytet sportdash. Ndërkohë vlen të shtohet se gjatë ardhjes në Elbasan, ekipi U15 është ndalur në qendër të qytetit, ku pjesëtarët e trashëgimisë kulturore në bashkinë e Elbasanit i kanë njohur me historikun e qytetit.